Strukturat e Bashkisë Shkodër në bashkëpunim me Policinë e Shtetit, Hetimin Tatimor, Krimin Ekonomik dhe Agjencinë Kombëtare të Bagdadit kanë zhvilluar kontrollet përbashkët në plazheve Lipojës për monitorimin e zbatimit të çmimit tavan të miratur me vendim të Këshillit Bashkiak. Gjatë inspektimeve, nënkryetari i Bashkisë Shkodër Alban Preka u shpreh se çdo subjekt është i detyruar të afishojë qartë çmimet dhe të respektojë ato, ndërsa paralajmëroi se çdo shkelje do të ndëshkohet masë administrative dhe penalitete. Sipas legjislacionit në fuqi, Preka u bëri thirrje qytetarëve dhe pushuesve që denoncojnë çdo rast abuzimi me çmimet në sanë operative të Policisë Bashkiake. Jemi sot në plazhin e Velipojës për të bërë një paralajmërim të fundit, por edhe për të verifikuar kushtet dhe informacionin për të vendosur nga subjektet për çmimet cilat i përkasin shezlonëve në plazhin e Velipojës. Nga një verifikim paraprak rezulton që shumë subjekte nuk kanë pas vendosur çmimet për shezlona dhe çadra në plazhin e Velipojës dhe ju kërkuan në mënyrë të menjëhershme të vendosen çmimet referuese dhe ju kërkuan në mënyrë strikte që mos të kalohet çmimi për plazhin e Velipojës, që është një çmim maksimal për 9.000 lekë një çadër me 2 shezlone dhe për gazebot 15.000 lekë. Në bashkëpunim me strukturat e AKB-s, Krimit Ekonomik dhe Hetimit Tatimor, që nesër mbrapa do të bëhet një monitorim strikt për çmimet që po përdoren në plazhin e Velipojës. I bëj thirrje qytetarëve që mos bijnë prej abuzimeve dhe të referojnë çdo tejkalim të këtyre çmimeve pranë organeve kompetente. Respektimi i rregullave dhe mbrojtja e konsumatorit janë thelbësore për të mbajtur Velipojë një destinacion turistik ku respektojnë ligji qytetarët dhe pushuesit.